Pô. On doit une laisser. C'est comme choum. Choum. Comme choum. Comme choum. Comme choum, les gars. Comme choum. Comme choum. Jo, nuk bet. Nuk e aq shumë sa duhet. Duhet të kesh më shumë vlla për ty tani. Por që të kuptosh sa shumë duhet të kesh, unë po të dhuroj ty një medalje, sigurisht floriri. Shikoj këtu. Do të dish si milet lopa, ta thëm unë me njerë. I vë lopës së duart nga e gjokset shu. Jo, nuk është shu, dalë se nga trova, dalë. Êshtë, ja vë këshu, ja vë nga lartë më duket, i mbërthen fiskat dhe ja të rejsh me kolë po, sa të dalë i qumëshi. Ka që ditë themu, ka që kam parë me sytemi. Që kemi monda, ma e pëqik dorën, jo ti, ma monda. O, Beni, monda që kemi, Beni, tani ti. Si e ti, që ne këti? Më thuaj zonjë, sa libra do? Sa? Po si lokalëma, keni? Në një gjë tjetër të duhet. I ftoj të gjithë të papërjashtim, të vinë, të blejnë libra, i kemi të gjithë me 80% ulje. Fala s'ka nga një fletore me kutia. Çfarë kjo? Çfarë kjo? Mashk. Do mashk për kolisje? Po, plago, më bëj një tre. 50 të parët që regjistrojnë emrin do të kenë nga një ofertë speciale. Kemi vendosur që në 4 libra të japim një paketë ofertë që përmban këto gjëra. Një raportor, një gomë për stilo, vizore lëv, dhe një pak ollojra. Po kjo ofertë duk është pa limit ama. Vetëm 5 të parët që vinë përfitojnë të 4 gjera që thash. Ultra all inclusive, qa doni me? Ta mbyllin këtë muhabet, jepi pandit një paqe pilaf. Do ta humbi zup. Ha! Ua, Berti! Ua, se ka lirë, thojmë! Sa? Do shkrujmë pësë këtu, mirë? Berti! Berti! Berti, gjë përë! Të keqe nëna! Si e nëna? Do amë nga i bollëkume. Erda, provova bollëkumin. Po ka kash? Të kash? Nuk ngelek në që. Po ka kash, qëni, mos bërti të qëni. Po nuk kone sa ljut, s'ka pas fare e bëllokume. Po qupi, mos bërtit po thema. Të tut ku ti kesh. Je pler. Mirë, mirë. Qa ti thosh?